Ish kryeministri Sali Berisha ka akuzuar ashpër ambasadorin amerikan në Tiranë, Yuri Kim, se po ndërhyen pranë gjykatave në çështjen se kujt i takon logoja dhe vula e Partisë Demokratike. Gjatë një konference për shtyp, Berisha deklaroi se diplomatia amerikane po u bën presion gjykatave kundër Komisionit të rithemelimit. Guvernatorja bën takime për procesin gjyqësor, i cili në mënyrë absolute nuk ka asnjë bazë ligjore, sepse kur si pas përcaktimit të procedurave të kodit civil, nuk mund konsiderohet pal ajo që nuk është pal. Lideri historike së djathtës e kritikoi ambasadoren edhe për reagimin e saj, pas incidentit mes Berishës e Ali Bejajt në parlament. Një ndërhyrje qesharake e guvernatores, por theksoj këtu se ka marrë fund koha, e lojës me kukula, sot ka opozit vërtet. Gjatë komunikimit me gazetarët, Berisha sqaroi se nuk do të votojë asnjë kandidat për president që do të propozoj Partia Socialiste, pavarësisht se çfarë rrugë ndjek kreu i grupit parlamentar Ali Bejaj. Po kërkohet kandidati që në prag të disfacti elektorale të jap dorëheqjen dhe t'i lëshoj vendit Ramës çka s'do ndodh kur. Edhe i them, harroje këtë skem se mënyrë absolute nuk pranohesh president Republike. Si pas statistikave të Edi Rams, 2/3 e sekreteve i kanë shkue vali bishkës. Por për te procesit të zgjedhjes së kryetarit të shtetit, kritikat më të forta ndaj qeverisë, Sali Berisha i adresoi tek bordet si strategji për të përballur me rritjen e çmimeve. Bordet e krijuara nga qeveria janë forma të vjetra që të rikujtojnë kohrat e diktaturave. Nuk mund të ketë borde për rregullimin e çmimit të ushqimeve. Sipas Berishës, anullimi i bordeve duhet të jetë i menjëhershëm, duke paralajmëruar se opozita do të ngrihet në protesta kundër rritjes së çmimeve.